faliminderit shumë qeni ardhë, tash krijetarja e ka fjallën. Me të vërtet është turp se si ish kryetari parlamentit ende vazhdon me punësu familjar dhe njerës të afërm ti? O, gruan e ti, a qa jo gruaja e ti, mu ma ka kërcenu me jetën. Sepse këta janë mësu me konsideru pronën shtetërore si kur bashkën e babës tyne. Por po harrojnë që pushtetet janë ndru, edhe në pushtet ka ardhë partia që luftën kryesore ka luftën e krimit, korupcionin dhe nepotizmin. Më falë, a është e vërtet që keni punësu një familjar tuaj në kuvend? Ne kemi punësuar profesionist vërtet. Po dhe po familjar. Profesionist. Familjar. Profesionist. Mua po më pengon shumë, sepse ju medjat po ja merreni me kërcënime që po ma bon mu gruaja e ish krijetarit. Sepse për fatkeq media tona të dashura nuk kanë kohë, sepse duhet më marrë me mu se kënd për punsoj une. Se thuti unë kon faj që krejt Kosova ju ka bashkangjit partis për parimtare. E me këqyrë në atë aspekt, krejt kishin bet pa pun. A nuk është ashtu? Po, veç mua po më pengon shumë, se ju medjat po ja merreni me kërcënime që po ma bon mu gruaja gjeldrinit. Më falë, për kërcënime të lutëm drejtoj o policisë. Policist tash po bëj kam e lajmëru policin, ha? Ndërsa ne kur urdhëreshim me ju bastis juve, me njerë u shëndrëshim në një shtet policor, apo? Po, veç mua po më pengon shumë, sepse ju medjas po ja merreni me kërcenimet që po ja bon gruaja gjelbrimit mu. Falë, a komë si një pytje? Që një pytje, a komë? Që një pytje? Që një pytje këtu? Që një pytje? Qysh është puna me projektin e gazit amerikanë? Po thot për gazin amerikanë se që ndrëm puna. As jetu e nja, për gazin amerikanin ato të pytë. Shtetet e Bashkuarat Amerikës janë miqë tonë matë mdaj, po ashtu edhe për krasit tonë matë mdaj. Sanela, ke diqka me shtu? Po, kam diqka. Pse ju medjat po ja merreni me kërcenime që po ma ban mu gruaja e gjelbrimit? A? A, skipter? Edhe ti po shkona? Hajt, sanka, hajt! Parlament. Mirë dita, kryetarja e një njëa, si një njëa. Mirë dita, Gek, që mirë cili kënej? Për ty, Eva. Kemi folë për këtë punë i herë, Gek. Jo, për këtë punën që jë morë me folë, që tash s'kem folë ala. Hajde. Me ardhë mangata? Jo, hajde thuj që ka ki me thonë. Po dhe me ardhë mangata dhe me ta thonë që ka me thonë si të vjetë. Jo, Gig, veç me thonë qka ki me thonë. A, veç me thonë. A mos, pa hiri tu ka mu shmenja me na u bashkangjit në pozit? Në Allahin ty, tu kisha bashkangjit ku dush, a pozit zje, vëlla. Ja. Qik. Ibe, fljak. Më zini me jetë pa vota në kuven. Ja, bile vota, vota kem sa të dush. Ja, mu zëm duhet as një, vëlla. Qka ke ardhë, Gig? A, për t'i e serta i brutali i. Jam. I. E kështu, anakund, se jem dollë me i punë. Me e komi problem me këta të administratës. A los mi kanë qitë përët. Cëla përët? Përët me me ditjet e kuvenit. A e kanë mledhjen kuvend? Ju, nësë një. E që shkutën me marë pare, Gjek, pashku në ledhjet ku vendit? Po, nga me, anakon, që të hapen tash me ty, këtu në ashtë asik i lëshut këto kamerat e popullit, ha? Lase, Gjek. Nga, kur pa shkojnë ku vend aty, qa ditë që shkojnë ku vend, fort be mlem kryt, fort të mlem kryt, në ashtë adhe që s'pi kuptoj me ata me, të be qëfar fjallori po foli një fizibiliteti, jë GDP-ja, jë ZBD-ja, jë këto në kuj marvesh me këto, nuk i marrë vesh valoj. Në është ta për më kuptan, ha? Shumë mirë për të kuptaj valoj. Për në besë po është spartiron. është spartiron. Së po kuptaj, pse kjo arë ti më bërë dikutat? Pse ke dojnë me të vëtu njerëzit? O, valoj, më shtenën këtat partizë dhe familja, hajte e ungula. Ungula me thonë drejten, për që tash, në është ta për që ato pare, që shpja bojnë, ha? Zë nonën e kom me kovit, baba më ka vdek, në është ta din edhe një kredim susi. Plus jetim jam. Shumë për vjen keq, Gjek, por nuk bën. Qka nuk bën? Nuk bën mi marë paret pa ardhë në mledhjet ku vendit, Gjek. Mësëm, floka, mësëm shtim me i me avokat popullit e me këta, mo. Hin me kënd dush, Gjek. A po, a? Po, meritokraci. A
Ani? Hajde kje kësi s'kon kohë, do na me funu. E, kur po dollim unë të tashin natë po të qartëm kejtë kështu. Kur? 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 Pa thon njoni. Njoni? Kur, mos tu i kur. He, gjyshe dina shumë e vërdi, ha? Kur t'i eshe gachme, e gachme i e po më dëkët vetë si në rëma, bëzëvic, gotë është kamini. U bo, kjek. E, që ashtë do dollim me skia, niqëm. Të prekësha për të mirë e u largufshin të kësijat për të e. Njefësha mirë për ty, Gjega, dhe te nëse ndryshon menje, për me na u bashkan gjitë. Ah, faleminderës. Pala, pala, pala me. Kryetar, që po të mërë mendja për qitë ligjin? Jo bre. Po se si komenta aty njerë, bujar, posh, zotin. Duna me dalin konferencë për shtyp pa tjetër. Me më hur që to që i thamë për gruntem Natalien lidhur me punësimin. Atë bre më së mërti me to se dalën e. U delte? Unë e dalë mbroj Natalin. Edhe e më hoj kret. Qur më ti del me mbrojt gruntem konferencë për shtyp? Ti me dalë me mbrojta? Pse më të shumë, jo ti! Ti! Po ti tha njerë une? Jo, ti! Ti, bre? Po, dhe une dalj, se me bo mos me dalj une, turm bën! Dhe jeni si një burra! Hajtë i sep! Hajtë i sep! Qu! A u mërzit? Zotin lash nash. Kof shnosh, oj zet, kof shnosh. Që u bodik dikosha? Vali se... Nuk mujta me dalë më vërdi. Oj e dinamik, oj zet, kërkur s'po ka ko për besë, bë dhe po vëzisin shpejt. Që u bu po shzu se s'po marrë vesh, kur që? Ti bujar të konë mas keqe. Po mësë më rëzit, jeri e martu është. Që u bu? Së u dik dikosha? Unë e kam një baldesk, që i interesu më në flasë me ta. Baldeska? Po, i zet, po interesu mosht. Sa vjet i kjo, bujar? 48! Nëjse, i ki 55, po unë pi tham asaj që i ki vesh 48. Ani, dhe, ani? Qo, unë ka degruja? Edhe mu, kur më pak degruja, ko qaron me kom pas? Au, t'ka degruja, i zet, a? Kush? Gruja! Qëshoj se pësaj the gjelbrimit ka degruja, jo! A dhe gjelbrimit i pas ka degruja? Zotit lash nash gjelbrim. Ja, mu kur gjas për më ka dhe. Të dyve ju pas ka në degrat. Pas ka degruja? Dyve dhe? Bujar, me më falj. Bardeskën po e jep gjelbrimi, se ti jetë dëllë energji. Ani, jetë një. Kanë? Kanë bardeskën dhe? E, musë më në rrugas. Qërqë po fletë me mu, je deputet e s'tka hije, silu si duhet. Hej, asjeto e pa, por lejën, skia, pruu. Qka dole o, Izet? Mblokaj. O njës pa ule, o njës pa kje. Izet, qka dole, Izet? Ju djemë të mi, e dini që unë jam plak, edhe nëj ditë për shkoj për njësë. E kam dërmen me ju ndo njëjtë. Me ju ndo pasunin. Po. Ty gjelbrim. Për hajrë të kofë traktori. Falderit. E gëzëfsh. Falderit. Gëzëfsh i bujarë. Lungin. E i shala tjep zoti forcë e malë mirë. Falem derit, babi! Shkëm të vaksinu integritetin saba! Manja, lira nga koridorin! Es lira nga koridorin! Opa, Gjej! A, mirë më gjesh! Qa ku ke që kesët? Vaksinet do të manja ka vlu shkën aty në koridor, s'pa liroj koridorin, merën me problemet tëne. E one kom problemet e mija. Ka bebe i sot në të pak? Co, mërë ka dole? A përdo me pi qëtë kafe? Po, valaj, po, të mese. Në qëtë pozicionës, pas ta pi kafe kur. O, që përdu ka interesant këmi.
Qa kimoj? Pethë që jam kështë që jam qatë. Sa? Pa i kodin me do andrat, jem të hamami të natën, jem të talavit me një farë kodomoqit këq, u më nësha me hongër pa i pazim, aden. Kuanja ta të fort janë gure. Po dhe, u më nësha, dhe aden, andrë, e sapi ma qekë, aden e grigë, këtë dhëmët mi qiti për toke, oj mam. Këtë ti qiti janë? Këtë do mbronë, këtë i nisha këtë. E të qi? E dhe të që, e një nisha bre kesën banjo, dhe që shë hajsha e... Qyqe nëna... Qka, që? Qyqe nëna... Se që, o thujnë e sena? Pjeti që t'kafe një herë se po t'vdofet se më t'i përgjit. Kse, më gëmë, veç pak, ti qka dhe ishta me t'pyt? Me qka i erdhe dhe këto? Me autobus. Tu më androm be temën, qka, se unë e besoj, në besoj një këto që a thojnë, a delna e se në keqa mira, që a delë kjo andër. Pa i thojnë diçka, nuk e që stojnë diçka, po fëtja, besoj e gjerë andra janë këto, ka herë dollin e herë zdollin. Po, në, po, aman nëse e denaj, po mëne nëse e denaj, qysh që a delë, thuma se, dy qysh, a den... Veç apo dhe me dit? Po, valoj. Veç mu s'ka bëme më thonë, mas anej pëse m'kallzove. Jo, më resish për pëse kesh këta diçka, po? Po, a je gati, a je gati me përbalu. Ka me dek dikush. O zot, po isha ola jo, nësë kom qef me tu i rria më halat. Ola jo, na t'u s'di gjell. Ma bre? Po n'gam, ti e n'gam, ati qa më nësh me fal. Re që tu, po? Mës fal shumë, mës dil jasht, rrin venet mbyllta, mës qekër kush edhe... Po thumë janë, ma bre? N'gam, n'gam, se e dijun. Merre pije një gotuj. Po? A ke hangër në isen? Jo, s'ko më hangër kur gja. Super. Perfekt, që po ta qesë një gotu. Po thumë janis, ahoj, zate, një... Po se ujit shëran, shëran edhe tjetër her sahet shefsh andrat këqia, që është e për një gotu, gota, tri gota, eks. Uja? Edhe të pastran. Ma më shliru. Apo? Apo një është ma mirë? Po beja, një sati që është ma shliru. Bravo. Unë i me qaj të buti, ato i mba nak mrena. Qe, po punaj. Apo të vëllqen? Telefoni, vesh pak. Qe, që shprek. Allah ka zhvillime në bufe, në banak. Në regull, për pak jëmë poshtë. Përshëndetje, ajni mirë ma jasë, apo bajni një krejta, apo kujni o plumbat e geks. Qëqë, plumbat e geks, pas ke metë papore, po, ha, hadë jashtë, hadë! Jashtë, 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 jashtë! Jashtë. Sa tjetë papore pluma, pluma. Me këta, me... A je konsultu na esen me Gjebrailin për pozicionin të M3? Sa me folu në me Gjelbrimin për pozicionin të M3? Në pun, po me nëj... Ma e konsult këta, ke pas me Gjelajdinin, për shembo. Kushaj? Unë me i pel. Pel, më falj, veta si thash. Qka me folu kur kjo është bano ku jam? Se është i burri tema, po, edhe unë e hi këtu punoj, kur du? E, mirë se e është i burri tani, shumë mirë e thea, po, edhe kështu i bjen që është edhe jemi. Jo, është edhe jemi, ma shumë se unë e me burrin tani, e kemi përgjys këta, biznisin. Me letra, jam unë e këtu, kejt me dokumentacion. Mu nuk po më intereson, unë e kom arë që tu me punu, ti ndash shko fëll me Gjelbrimin qka dush. A i... Parat! O, ishte! Parat! Parat! Po nuk kena pare! Po kena, o, së t'i ku që s'kena pare! Ki, ki! Parat! O, përshë! Parat! Një mdu në antra! O, përshë! Që me të një? Mi a thonë dhe kjo parë është. Ka përshë, po, veç ka t'ile në blanke, 12, 12, 16, 16, e ki pili. Po, më të jetë në në nëna. Parat! Po, o, parat! O, i padre! Mas në vizni të e sa t'le atë koridori! Ha? O, i sa... O, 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 Dje, bomba, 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 oj, bomba. O, Gjell! O, Gjell, që se shkoj? Qumre? Oj, ma. Kuku, qyqe nëna, qyqe nëna. O, Gjell, qumre qaj të bun tuk se të ftuvën vishkt? O, lebre vishkt, si kuku se më të një kuën të zarë. Kuku, t'ka rokën shpin. Më se më thuj në shpin, e tash duhet kështu të njëtën e a? Rok,
po. Valoj sa më të ini. Qut, qut këqyre një herë, qut hajt. Ku s'ka mas sigure, mas kartel këtë mi mure, ja. Po hajt, ja. S'ka lidje dhe mu ma mure në arin edhe krejt, po. Qut po këqyre. Po moj o zot, ku ku bljosht nga bo, ka plan. Ani hajde, qu hajde të robojnë abash. Po ku ja disa me një ftaft trupin akull. Se zemër ti e bomba, monash, qu zemër bomba. Qu, qu bomba. Qu bomba, hajde. O, si ja spi mi kont. Ku? Ja, mërë, vesh më fast prant pi, ja, ja, pi, ja, ja, pi, vi, se vesh të tita. Jo, mirë, mirë, hajde, hajde provojna bashk. Kujdes, kujdes, kujdes. Oh, kape, o, mojë, mojë, drak, që jasë po, mojë. Hajde, hajde provojna bashk. Kushe, shko, qa ku pojmë re? Me hopo, hajde. Kështu bashka? Po, hajde. Një, hop. O, kujdes e dikot me për mas, hajde, nuk për shan, ama të shan, kom, jo, që kujdes pas. Mirë, mirë, hajde. Hajde, hajde, Kadale, ah, oh, kadale, oh, no, oh, kadale, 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 A po më këtë... Jo, me, peni, po më re, peni, pe bëj këto. Kuj Elvis Presley, braaa! Jo, me, dhe këto pe bëj, shë asë të herë. Bravo, bravo. Se me që pas të adhon këtë. Në dhëmë të paska rok. Kështë në dhëmë? Në dhëmë, në gojë të paska rok. Ja, dhe të mbaj gare. Që kështë? A, u zjatë. Që pëtuk në live? Shumë mirë, edhe kom ditë. Si dalune prej këti kuvendit, rrugashëria do të mbuloj këtë institucion. Qysh ka mujt ajtipi me hi në kuvend në armë? Po që? Qysh ka mujt pët kjo ajtipi me hi në kuvend në armë? Ajo në të njetën këm shti gazë lërse, s'ka e mësit që të kërkush s'ka mujt me mdrejt. E qysh ke mujt gjelë me shtiti ato këto? E, vala. O, falë dire. Vesh pak më falë në të dhe. E pate një telefonat pak ma erët, për çka ishte... Për që kam thire, për që të punën e këtyre? Po ka levizje nga ana e banakut. Qëfar levizje? Qëfar levizje? Kjo po do mi hinë punën, këto po pësat që është në banak mi hinë punën. Hehehe. Ola? Të gjitha e nën administrimin tim. Qëka? Qobo? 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 Se usila, usila t'jo. Qka e niva i krizëm? O, bre, hini njani edhe pra qkiti, po qa për bënit madhe. Tigër, mere majmunin, shkonin të atjen në kafaz, unë e kom një mua vetë me Natalien. Natalia, eko! Natalia, nuk bon njerëzit me t'pa t'u punu në bifejt të parlament. Unë e duna me punu dikon. Punojmë? Qka përda me punu përshka? Hajde fërë. Zëdhën se kuvendit. Nuk bën zëdhën se kuvendit, sepse nuk i kemë kuvendit. Ani pro zyrtore e lartë e sigurisë. Nuk bën se jonë ato maqinat për siguri. Kalona për to ta dikton hekrin me pip, pip. Ani pro po du profesoresh në universitet. Në universitet? Po më pëlqen, po unë e kisha propozu fillimisht me qëti në post. Jo me i qëfar post, a e ka ato krejt e kena hargju, nuk bën kërshysh. Në cilin e universitet po dono? Po dono me të qunë Mitrovic? Jo. Atër në Pej? Jo. Në Ferizaj? Jo. Në universitet Gjiloni, ta din qëfar objekti kanë? Jo! Kërku sa universitetin e pas kim qelë? Po, është edhe kjoj Prizrenet. No, shumë i mirë. Ti krejt i ke qelë, do? Po, pit jem konë. Parla, parla, parla me. Filma, kejt, do me thonë fen ke situata, pasha mo. A be mu dhimët, adin, ma shpirtin më dhimë ke pena tali, s'pak më vike ketë se femën e, adin, nuk e kishë përjetu shumë se anë njetë, a mu, po ketë pe i burgut, a s'di një falë, që po shkesh, po të latit a me ta, adin, një fatë ma shëj zotin, një falë burnie, a budem, ketë, këto mu bënen, cipsat. Po, cipsat, ndraj timbri, a budem, i zonit, ndraj. Jo, timbri ndraj. Ndraj ketë, adin. Edhe ti dalë për para ati më njohët. Më s'kjash po valojnë, ti dalë për para pashamojnë, e ti më shoj boks t'je kritë në rrasë, në gjykë si t'i vangë, atin e gërë, e shenë një që si zonjë, atin. Aj, e mani ku ke kulmi, dhe më thonë, më ha në gjirë altin, atin. Në gjirë altin e kontrolova, atin. A ti zhjere, a me arë, e t'janë gjesë me dhamë. Me hamë? Në altin.
A që atë e pas ke thuj vomin? Ku për të e? Pa, a dhe që ja kënë gjithë altis me vëm? U, po po dhe, po po. E, më e më e mund që a kujtë ishe banon që është, da? Një dita, sa daj dhe bukur kjo e dita. Bash, bash. A ke qimi këtu? Jo, bre, s'ke e qimi kësa. Ku i ki mërë dhomin? E vrejta, e vrej, ma i mune, e shmëri, e gatë, dhe ka zosat në gjers, kur hi para te dhe, hi... Kisë po më interesan, bema një ujtë qatja. Okej. Ats ta ka palu gjilë, a? S'kallon me full. Nuk po më isha sytë mja pa. Ka të zëma mu se kom që vëllë e herë. Si në film, a, është të zatë, satë më gjers. Bema një ujtë qatja. Në ujtë? Mirë dita, bukuroshe. Ditën e mirë. Ata pas ka prish dikusha, kalzej ti gegushit, kushta ka prish ti atë shmën të tëre tigri me i herë. Geg, heq mu prish tu i cjom të e prish qimin. Allah i le qimin, bebe, a vol me m'kalzu ti mu, ku e gjete këtë far djoli me këtë far emnit mirë qimin. O moj margjel, o moj margjel, o moj kukar. Që të bani kofër shpejt? Kukësi, urdoa? Shpejt një kofë. Qa ke ne vlake, sot tu talavit shpejt ka ke? Kë ki më rëdhamin? A unë me s'kallëzoj, ta është për të pashkës. Më në gjesë visat, qa më dodo, gjak. Le, le gjithë të s'kam ku, bërë ma një kofë, qa që shpejt. Ku je njës të djoli mirë? Që, te loqka. Ha, te loqka, ja te loqka, ja mëne, mën është me morë një numër aty e me prejtë renin, masi që të shuëna unë e vjetu. Po qysh bre, unë kum takim e të... Po, a do me të hongër në dhama beta? Jo, jo. Shko bir ma i zheqer edhe qimi ma vonë. Ani. Hajde. Qimi, ku po shkojnë? Ma vonë i zheqer mja përru. Qimi, shko më rea që s'ta bi kofën, unë më stanin. Ja me shuj. Qak një bre? S'po mlenë më rëmënajt me të pëmë thë treja, petë. Sere mëre babin, ti ratë anë punë për 2 minuta. Ja me shfar babi. Qysh mëri jo me shfar babi, ti s'pe nifshe babin ta një fatrimi e ki. Po tu t'na bëvesh atë nga rej. Kanë mëre, reja e normal ti, ti t'i këge smot, ti paske në gjokë ka dajt, be vla. Se buke, buke, aj se edhe hekrin e hanë bre, o për para e kanë t'irë, buke i kalashe. Ani ngën, qka o t'u bo kë me editën aty? Aja t'u bo naj biznes, a qka? Aha, janë t'u i do do medxha, janë t'u i aso është t'u t'arro këta në kështela, a? Jo, pse qka? Tala veto, Qimi. Falë mëre qka u bo? Qimi, hajde këto. O, që e da. O, që kek? Që është që e rikaf që e dype? Le, këtë djallash. Gjeg, shou për i qëtuhet. A, ti grejsh, je grejt, a? Li e breze për kom qef me po, qka po fletë kë? O, gjikik, apo në alem vështë nja 2 minuta vetë breze po ta me full diqka me editën? Po mëre, ullu, bash për kom qef me ditë qa pa një muhabet, ju dy. Gjeg, që se hejtë s'ka qatë intereson, që me një ere për thëmë? A, ti grejsh, je i ke gona unë s'grejt, a? Lele të flet djallin. Ti, këshëre qa për thëmë? Veç që je shak i babës tem se a e din që atë kësha babërën e ty? A e din që... O ma jek! A je mërë normal që merësh me lojnat fmive, merësh me fmi, lejrat, mësu të laves me ta! Më mund! Urna! Që pa kja? Kuku, kuku, ti për një meko ke manjak, për një meko ke manjak. A je mërë të normal që shcivësh, me një femën kështo. Edhe ti më në shmekon prindja. Që të ku e qëtë prindit e mlidhja e prindve atje lejmër e prind rahat, po ku matë në në me vjetë të gjelbrimit? Ua! Ua! Gje qa bune? Gje? Ke ka e hanë? Ha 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 Jo, mëre këtu më rejë. Një gjek, gjek, more të me tafë, more! Bojar, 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 bojar. Ape edhe jetë një matë. Jere, pëdu, pëdu. E, bojar, edhe zetë një aportë. Gjek, ishtë pëdu.
morë do të me tonë. Qimi e ku së kur t'jolë jëtë. E qash gjekë, kur tëmë. A dikit mësh? A dikit mësh? Opa. A dhe jëtë! Evita, shpirt. Po m'jen këtë se nuk është kuptim i s'jellën. Apo kuptan. E kam shok, babi shok, m'kar njitë, plus mediat më bone diçka. Qyqan. Edita, ullu këtu. Ue, o Edit? Hajë marë për i bonë, ha? O, gek që bune. Më pas ke i tja, manjak. Po të pohëna, po, ha? Po, në tashën kamera e kontrolajt. Manioke!